Unë e kam thënë me kohë që kjo nuk është zgjidhje juridike, zgjidhje politike. Gabimi që ka bërë PD-ja, unë e kam propozuar një javë gjysmë para se të bësh 11 dhjetori. Publikisht i kam kërkuar që atë ditë që bëhet 11 dhjetori, atë ditë bën 24 orësh apo atë ditë apo të nesërmen, duhet të festojë për dhjetori i PD-s në zyrat dhe sallën dhe aborrin e PD-s. Dhe kjo e zgjidhte problemin e zyrave të kuvendit të 18 vjetorit dhe gjithçka e tjera. Nuk më dëgjuan, i ditë më radhë. Marrëu apo. Nuk më dëgjuan, sepse un jam një analist i jashtëm që kam pas të vërtetat e mia që kanë dalë të vërteta dhe për PD-n në 9 vjetët e fundit, dhe atë ditë nuk më dëgjuan, vazhduan rrugën e tyre siç e kanë nisur, dhe ata vulën s'kan për ta marrë dot ndonjëherë, sepse atë vulë kontrollon Edi Rama. Ai gjykat që nuk mblidhet me urdhër të Edi Ramës, dhe po ta shohësh kjo gjykat do të kishte marrë vendim para 7 korrikut për vulën. Po frika e protestës shtatë korrikut bëri që të shtyhet shtator të dorë në dorë. Sepse unë ja kam shpjeguar qartë edhe PD-s edhe personalisht Sali Berishës, personalisht publikisht në çdo mundësi që kam pas, që kjo është një zgjidhje politike. Këta do të kishin një parull në muajin shtator. Nëse deri në datën kaq nuk marrin vulën, do vim ta marrim ke zyra ku e ka ai vulën, që është Edi Rama, që do thotë duhet sulmoj kryeministrin. Okay.